punduar të merë pak me atë që përmende pak me herët dhe që më të pëthoj në linje bisedet, edhe sepse the që Albini humbi sepse, ose përmende atë me herët, humbi sepse nuk u fokusuan për tema lokale. Në fakt, kjo është zgjedhja e ti. Po. A je dinte që në tema lokale nuk ishte asë njerës, asë i të bilanë, Prizreni ka qenë mbushur me skandale, me afera korruptive, me të drejtor, me padi, me agjensi kundër korrupsion që ndërshkon kryetarin e tij sepse i jep 7000 euro tender babait. E me gjithfarë aferat edhe dallaverës edhe në Mitrovicë ku madje ministria e tij e financave detyrua ta shpallte falimentin e buxhetit të komunës që drejtohet nga po vetvendosja. Pra e dinte që ishte keq temat qendrore, në temat lokale dhe u përpoq sa bëhet temat qendrore. Ishte zgjedhja e tij dhe në fakt kish ky është një lloj verdikti edhe për tëm nivel qendror, sepse a i u përpoj që të politizon të e të mante gjithë mund të acaruar situatën në temat mëdhaja, ma dhe tema ndretnike. Jo më kotë u morë dy herë me Veriun, dy sulme që ndëmorë në Veri nga cilat u tërhoqë me turpe dhe me dëmë për Kosovën, pikërisht dhe ishtë në kretë panevojshme. Ishte panevojshme që të bëj gjitha jo aventurë në Veri për të vënë në zbatim një marveshët 2016, ishte akoma e panevojshme që 3 ditë para zgjedhjeve të ndërmerej a i sulme në veri për të arrestuar dy pleq për kontraband, ndërkohë që është një gjë që mund ta kishte bërë para 3 muaj, pas 3 muaj ose para një viti gjysmë ku ishte gjithsesi kryeministri.